A ka argument se ka ditë apo netë të zgjedhura apo të mira të cilat duhen agjëruar në dallim me netët apo ditët e tjera? Në Islam ka disa netë që janë më të vlerësuara tek Zoti se të tjerat dhe ka disa ditë që janë më të vlerësuara tek Zoti se sa të tjerat. Në Islam gjithashtu thuhet se ka netë më të zgjedhura se sa të tjerat, po s'ka argument. Dhe ka ditë që janë më të zgjedhura se të tjerat, po s'ka argument. Në rregull, pra muslimanët besojnë se ka ditë më të zgjedhura tek Zoti dhe net më të zgjedhura tek Zoti. Muslimanët këtë lloj besimi e kanë ngritur mbi argumenta në një rast dhe pa argumenta në rastin tjetër. Qartë. Ka ditë zgjedhura apo si jo? Për shembull, hajde, 10 ditë të Dhulhijhes. Për shembull, Ashuraja me ditën që ka përpara. Për shembull, dita e Kurban Bajramit. 3 ditës, 3 ditët që vijnë mbas Kurban Bajramit. Muajt e shenjt janë muajt zgjedhur të Zotit, Xhella Xhelalu. Dakord, pas ka ditë të zgjedhura nga Allahu Xhella Xhelalu. Ramazani është muaj i zgjedhur nga Allahu Xhella Xhelalu. A ka net më të vlefshme dhe më të mira dhe të zgjedhura tek Zoti? Po si jo, ka. Cilat janë ato net? Netët e Ramazanit. Sidomos 10 netë që i fundit i Ramazanit. Sidomos nata e Kadrit. Tjetër që ka argument. Nata e mesit e muajt Shaban. Përveç këtyre, nuk ka argument në fenë tonë që ka ditë të zgjedhura apo netë të zgjedhura. Po? Tani do të vi. E qartë, pra thamë, ti përsërisim, muaj Ramazan, muaj të shenjt, 10 ditë shi Dhulhijhes, Ashuraja me i ditë për para saj, apo me i ditë mërë pasaj, tjetër, dita Arafatit, tjetër dita e Kurban Bajramit, tjetër 3 ditët mbas Kurban Bajramit. Ditë për të cilat ka argument nga feja e Zotit. Dhe ne përballë argumentit dorëzohemi. Vim tek netët. Netët e Ramazanit ka argument. 10 netë që i funit, edhe më të zgjedhura akoma, ka argument. Nata e Kadrit absolutisht ka argument. Nata e mesit e muajit Shaban ka argument. Ka argument tjetër, s'ka më argument tjetër. Për këtë arsye, po të shohësh dietarët e mëdhtë hershmit, jo vetëm dietarët e kësaj kohe, por dietarët e mëdhtë hershmit. Imam Ibn Rajebi ka bërë një libër, Mirësitë dhe vlerat e muajit Rajeb, muajin në cilin ne jemi tani. Edhe thot Imam Ibn Rajebi, rahimahullah, dhe nuk ka asnjë argument të sakt që specifikon ndonjë ditë apo ndonjë natë të muajit Rexhep me namaz apo me agjërim apo me ndonjë lloj falje të veçantë apo me ndonjë lloj riti të veçantë. Të njëjtën gjë ka thënë Ibn Haxheri rahimahullah dhe dietarët e tjerë të mëdhëbeve. Nuk ka argument. Kështu që përderisa nuk ka argument, çështja mbetet s'ka argument. Pra ka aq shumë gjëra që ne mund t'i përmbahemi për të cilat ka argument, sa që nuk ka nevojë që ne të shpikim apo të sajojmë gjëra për të cilat. Po mirë, njerëzit i kanë bërë për shembull, tradita është, po kështu e kanë bërë njerëzit gjatë. Kjo pastaj nuk është problem që mund ta zgjidhim ne sot. Ne, do të thonë, japim përgjigje për atë që po pyetemi. Nëse pse njerëzit e kanë bërë dhe si e kanë bërë, kjo pastaj mbetet një temë tjetër diskutimi, si kanë lind, ku kanë lind, nga kanë ardhur për herë të parë, si janë manifestuar si rite dhe si adhurime për herë të parë, pastaj si kanë mbetur në historinë e Islamit të tjerë të tjerë. Po në fen ton, ka i gjithë bukur që është argumenti. A ka argument? Po jo se qartë keqe ka, po më po pyz, a ka argument? Për deri sa nuk ka argument, atëherë mbetemi tek ajo që s'ka argument.